Kur kënga flet më shumë se fjala në zemër të Amerikës, në Long Island, në New York, atë mbrëmje ishte vetë Shkodra, i mbledhur një zërm që rrite me ritmin e këngës, artit të dashurisë, një skenë ku muzika shqiptare triumfoi me dinjitet e ndjenjë, komuniteti shqiptar i New Yorkut shpalli privilegjin e tij, ndoqi udhën në një zëre që lindi në Shkodrën e bukur, në hijet Kalas Rozafës, në djepin e artit kulturës shqiptare, në qytet që mësoi dashuri përmes këngës e që u rrit në kaltësinë e punës së të liçenit. Një qytet që jeton sot në çdo zemër që ditë dëgjoj. Ky është një zë që vjen nga Shkodra e artit, e humorit, e dritë e zëri një djali që dikur këndonte në sy plot ëndra. Të natë ai rrëfeu dashuri, kujtime dhe pranvera, malli një mbrëmje që foli me zemër. Deri dhe kënaqësia për ta prezantuar moderuar këtë koncert recital me zërin e mrekullueshëm të një këngëtari të ri që solli shpirtin e këngës shkodrane para publikut, i takoi gazetares e njohur moderatores të New York, Koseta Turista, e cila solli elegancën dhe emocionin në një natë të vet me këngëtare. Ilse Ademi mes emocioneve të sinqerta u shpreh i lumtur për recitalin e tij. Dikur një djalë i vogël që për herë të parë në skenën e festivalit Gjeniu i vogël, sot ai këndon një recital në zemër të Amerikës, por emocioni i parë është po ai. Ilse kujtoi, kisha frikë sa po nisa me këndue, kuptova se aty ndjesha si në shtëpi, kënga u bë streja ime. Dhe ajo streja solli deri këtu para publikut ardashës të New Yorkut. Ilsin e duan për ndjesinë, për zërin, për shpirtin, sepse në fillim të çdo rruge ka një ndjenjë, një sy që të ndalë, një kujtim që s'të lë të qetë. Në fillim ka një Shkodër, një dashni, një vajzë me sy të zi. Atë natë ajo ndjenjë u rikthye në çdo notë të koncertit të tij.